Me vite jam larguar, i dasur edhe, por nuk të kam haruar, si është se shumë i ëmbël je. Ky është Laerti 12 vjeç, i cili ka marrë pjesë në aktivitetin sensibilizues me piktura të krijuara nga fëmijë autik në ditën botërore të autizmit. Drejtoresha e klubit kombëtar të prindërve të fëmijëve me autizëm tregon se në Tiranë janë 2300 persona me spektrin e autizmit, por kjo shifër pritet të jetë më e lartë në të gjithë vendin. Statistika nuk kemi të plota, kemi për Tiranën 2300 persona me spektrin e autizmit, panda si moshën nuk i quajmë më fëmijë. Kemi pastaj në Shqipëri duhet të jetë duke menduar që duhet të jetë dy fishi, por ajo që ne na thërret nga brenda është mungesa e mos pranimit dhe nëse do flasë me përqindjet si pas statistikave të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, me populatën që ka Tirana, që është 1.300.000, me ndohet të jenë 10.000 fëmijë, që do të thotë në Tiranë kemi vetëm 4/5 të deklaruar dhe 4/5 të kemi të pa deklaruar. Nënat e fëmijëve me autizëm tregojnë se hasin shumë vështirësi në rritjen e tyre, pasi në Shqipëri mungojnë shërbime që ofrohen për këta persona. Ata duhet shkojnë në kopësht, duhet shkojnë në shkollë, por duhet futet një person me ta të shoqëroj. Prindit ka disa kopështi që nuk i pranojnë fare prindrit, sepse të s'mund futet një person. Ne jemi detyruar të marrim njerëz të tjerë të fushës ose jo që t'i shoqërojnë fëmijën dhe t'i paguajmë vetë, privatisht. Pastaj janë terapitë që ata ndjekin, terapitë përsëri ne i paguajmë vetë, shumë pak shkojnë në shtet, qendrat e shtetit nuk janë në kushte të mira dhe na e thon ato që bëjnë terapi që nëse ke mundësi çoje në privat. Periudha e pandemisë dhe izolimi total krijoi edhe më tepër probleme. Ajo që ishte më e vështira ishte mbyllja brenda në shtëpi, ata fëmijë nuk e perceptojnë dot qytetërinë mbyllur në shtëpi pa dalë. E kanë të vështirë midis mureve, fillojnë ato stereotipet e tyre që do kafshojnë veten, do godasin murin me kokë dhe këto ishin gjëra që ndodhen. Neve një gjë të mirë dhe na e plotësua në kohën e pandemisë që na dha një leje 2 orë Ministria e Shëndetësisë dhe u munduam që të dilim. Dita botërore e autizmit synon të rrisë ndërgjegjësimin lidhur me çrregullimet e spektrit të autizmit dhe përmirësimin e jetës së atyre që jetojnë me autizëm. Vlerësohet se 1% e popullatës globale është autike.